Për më shumë se një orë qëndroj në oborën e qendrës kryesore të mjekësisë familjare nën Tereza në Klin. Gjatë kohës që kjo doktoresh merrej me telefon, ajo nuk ju përgjigj thirrjeve emergjente të qytetarëve. Njëkohësisht në vendin e punës mungonin edhe doktoresha tjetër, tre infermier, Roja dhe Vozici. Kjo është vërtetuar vetë nga drejtori shëndetësisë në komunë Hekuran Sejdiu. Mora një thirrje prej një qytetari që kishte tentuar disa herë me thirrje numrin e autoambulancave, por që 10 herë sipas fjalëve të tij nuk ka mundur ta marrë numrin, e provova edhe vetë disa herë, nuk mund asun ta marr dhe erdha kështu pa paralajmërim në zyrën time ku kam qasje edhe me kamera dhe e pova që stafi nuk janë nivel detyrës. Për këtë neglizhencë, ai i ndëshkoi stafin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare. Masa që ndërmorin ndaj tyre është ulja e meditjeve për këtë muaj. Kjo nuk është hera e parë që ndodhin keqpërdorime në këtë institucion. Javën e kaluar pashtu kam shqiptuar humbje meditjes apo zbritje nga poga për shofer, i cili është nisur nga Klina me qenë një pacient në Pej, por kur e kemi ndezë GPS-in e kemi pa që ai ka qëndruar 2 orë në një kafe. Edhe pacientët e kësaj ane thonë se ka raste kur nuk i gjejnë mjekët në vendin e punës. Jo marrë, jo më kësujë e për shpije. Se? Shkom gjetë këtu, jo më kësujë. Televizioni provoj t'i kontaktoj punojnësit e QKMF-s në Klin, të cilët u ndëshkuan për neglizhencë në punë, por disa nga ta nuk deshën të flasin e disa nuk ishin të qasshëm.